këta, flas me këta shokët taj, foli me ta, se shpoj, së dëgjuam. Mori telefonin dorën dhe doli jashtë. Foli nga 4-5 minuta, u kthye, u ul, edhe mirë, të shtohet pikë me vete. Dhe u shtua pikë me vete. Mbaruam, kjo është dita e parë. Vazhdoj dita e dytë, në ditën e dytë, erdhi Rubini. Dhe mbaruam bisedimet me gjithë shokjen, e kishë gazetare, të shokjen. Bile erdhe dhe në zyrat që ishim nesë, bile ja bëjnë një fshat tjetër, bëjnë në shtab. Do në shkonin këtë vëndin nga drejtori lufta. U befasora dhe një shpip fshati, me 2 dhome në kushin. Edhe, ikën ata, bas një 4-5 orësh, na vjen, me thonë marrin mua, sepse rria unë në telefonin satelitor, sepse mbaja bashkëpunimi me NATO. Domethënë, qysh në datën 24 që filluan bombardimet, mua më caktuan të mbaja bashkëpunimi me NATO. Dhe Sean Burns, që kryetari i vëzhguesve ndërkombëtar në Kosovë, kishte vajtur në Kumanov. Dhe ai na merr në datën 23 mars, në orën 5 mbasdite, bie telefoni satelitor. Neve kishim vajtur, tani organizuam betejën mbrojtëse në zonën paraoperative. Dhe bie telefoni, Sean Burnsin telefon. Dhe na thot, prisnin telefon se dikush do të marri. Dhe na merr Ram Kuca, shefi shikut toni nga e prefekturës së Kuksit. Po. Ram Kuca dhe filloi të flisë Bislimi me dhe. Dhe mirë po, Bislimi tashti se u njoftuam që sonde NATO do filloi bombardimet. Bislimi u presionua tani NATO-ja të bashkohet me Bislimin. Edhe kur filloi Rama të fliste, tha mërë, kush i kupton mirë këta të Shqipërisë se këta flasin shpejt. Harojnë që kështë mua, që të dha i shikosi, shpëtimi, shpëtimi falë. E mora unë, më tha, edhe me shpegoj me detaje. Pasi mbaroj që dhe në porosia, bie prap telefoni Sean Burns, dhe me thot mua. Tani qenë këtë moment me thot mua Bislimi, do mbash bashkëpunimi me NATO. Se falë që në shkollë sërmej në mëson anglishen. Se dy gjuhë mësonim neve, dy armik kryesor, Rusin dhe Amerikën. Edhe me disë tjera me thot. Kur neve do thomi që të ngrihet aviacioni dhe vendin ku do godasi, forcat tuaja do të largoni jo më pak se 2000 metra larg, sepse mund të dëmtojnë. Kishin frikë zjarrin mik. Po, e dyta. Edhe e fundit që më tha, ki parasysh. Neve do të njoftojmë 5 minuta përpara se të ngrihet aviacioni i radhës. Kur të thomi që e ka radhën aviacioni francez, mos na jep të dhënë. Domethënë, historia me francezët është e vjetër, siç doli. E thotë Enverin ditarin e tij. Po. Po ç'është kjo punë me Francën? Pse na urren nga shumë? Edhe legionin e parë të huaj francez që krijoi me shqiptar. Kolonel, mbas fillimit të bombardimeve të NATO-s. Jo, do të më falësh. Na erdhi faksi që neve ta firmoste Hashimi, ta lexonte. Dhe unë shikoja në faks, nuk më doli që hequr pika të kthehen në gardë kombëtare. Dhe vajta i thomi gjeta duke pirë çaj këta. I thash Hashim, nuk e kanë hequr këtë pikë. Ashtu, Hashimi ia treguar bor. Banu faks. E thua ju, nuk e firmosim, po së vendos këtë pikë. Vajta, e mora atë vajzën që kishim kompjuteriste, e përpilova, e vorem, ja çova Hashimit, e hodhi firmën, edhe e futëm faks dhe u dërguam, ata që në Prishtinë. Pas 2 orësh na vjen faksi. Të na falni, ka gabuar ushtari. Dhe na dërguan me njëherë faksin me që kishte këtë pjesë. E dërguan në rregull. Të nesër në mëngjes na marrin Hashimin, i dërgojnë një helikopter dhe marrin Hashimin dhe agim çekun çojnë në Prishtinë. Dhe atje e ka firmosur. Mirë, po ai ka firmosur Hashimin, nuk e ka këtë pikë. S'është. Sepse interesante mungesa e këtyre dokumentave që në fakt dokumentojnë gjithë dokumentarin. Ku është protokolli i ka mbajtur unë? Është mbi 40 faqe protokoll. 2 rresht. Dhe unë për fat mirë shkoj shpejt. Dhe shkrimin tim se lexon kush. Po.
Kolonel, unë ju falenderoj për bisedën. Faleminderit dhe juve. Që më thëritë? Ti e kishe peng që të flisnje për pozicionin e UÇK-s në raport me krimet e luftës, që e akuzojnë dhe dëshmia juaj është një dëshmi e dorës parë. Është shumë interesante kjo që ju sapo thatë, që janë zhdukur dokumentet e shtabit përgjithshëm. Ndoshta ka një strategji për t'i dënuar me se s'bën këta njerëz. Po, është menduar herët për këtë, si duket. Sepse edhe dokumentat e LPK-s që thonë kemi dënuar nuk janë botuar. Pse si votojnë? Në qartë. Kurse ne jemi dëshmitar që ishte në 1960 janë botuar gjitha dokumentat e shtetit përgjithshëm. E gjitha dokumentat e Partisë Komuniste dhe Partisë Punës. Gjatë luftës. Ajo është historia. E vërtet është. Shumë faleminderit që ishe sot me mua. Faleminderit që më dhatë këtë mundësi që të them të vërtetën se ata janë pa fajshëm. Për këto gjëra, fajin kanë për këto dokumentat, po për luftën ata s'kan asnjë faj. Çfarë kanë që ju kanë zhdukur dokumentat të tjerët? Faleminderit dhe juve që na ndoqët, natën e mirë.